shikues për ditën e sotme prej orës 5 deri në orën 8 ka nisur transmetimin në Radio Tirana 1 klubi 5 me Rezar Xhaxhiu dhe Rion Korini dhe ne kemi kënaqësi të përshëndesim drejt për drejt në këtë komunikim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i çuna. E klubit këtu në klubin 5. Mirë, siç edhe prezantove temën kryesore për të që do kemi për diskutuar sot, do të flasim për punën e zezë. Informalitetin, apo jo? Sigurisht, do t'jetë me ne Olta Manjani dhe do të... Po jo, o Rezar. Po priko do plasim për... Do plasim për orët e bardha njerë. Mirë mëngjes. Mirë... Matilda dhe Florian Agaliu. Mirë mëngjes, Cuna. Flor, më ndihmo pak me volumin Flor se i dëgjoj shumë dobët kolegët. Si jeni kthyer andaj sot? Mirë, juve si jeni sot? Jemi në formë, Matilda, sepse kemi startuar sot klubin 5, i cili do të bashkulltoj me të gjithë dëgjuesit e Radio Tiranës nga sot e tutje. E unë uroj dhe shpresoj që ju të keni shumë suksese, si që dini ju të dy Erjoni dhe Rezari të bëni, por kam edhe një porosit tjetër. Duhet keni kujdes mos na merrni teleshikuesit, se edhe ne na duan shumë si që duan edhe jo. Po ky është qëllimi i lidhjes tonë, që ne të promovojmë emisionin tonë, të marrë teleshikuesit, të vinë këtu me telefonatat. Çuna, është një koincidencë shumë interesante, vetëm para pak ditësh një telefonues na bëri një listë me gjëra që ne duhet të ndryshonim. Dhe tha, ku janë këngët, ku janë emisionet në orën 5? Ja ku janë, jemi rikthyer më fuqishëm se kur, nga ora 5:30 deri në orën 8 në Radio Tirana me emisionin Klubi 5. Ju mirpresim të gjithëve me telefonata, ju që udhëtoni, ju që punoni herët, fiksojeni 99.5 MHz dhe do t'jeni në shoqërinë e Rion Korinit dhe Rezar Xhaxhiut. Ej, Matilde, më bëmë dije të lutem, çfarë jeni duke diskutuar, cila ka qenë tema juaj sot? Në fakt, deri tani ne kemi patur temën kryesore Aron Festivali, por unë kam një pyetje, Rezar, tani. Për sa kohë ne njihemi të dy, po edhe sa kohë njihemi të tre, të katër, të Erjoni, Flori, Rezari, Matilda, tani unë kam një pyetje që e ngre edhe për ju. A ekzistojnë mundësitë e miqësitë e vërteta? Miqësitë e vërteta? Kjo po, kjo është një pyetje një milion shef. Shikon e vuren, faktikisht po t'jam përgatitur seriozisht. Do thot që realisht është një pyetje vështirë që do një përgjigje, eri se ti mbahesh për përgjigje, jepi. Përgjithsisht, mbasi ka qenë dhe për fajin tim, nuk e di tani të jap një vlerësim të duhur, por jam i zgjënjur nga misi. Shikon pra. Kështu që mbasi nga fakti që ne krijojmë pritshmërinë në jetën tonë dhe zhgënjehemi. A keni miqësi ju të dy? Domethënë si jeni njohur? Po, apo jeni kolegë? Jemi bërë miq të mirë, jemi njohur këtu në klubi 5, por jemi bërë miq shumë të mirë. Edhe unë me Matilden këtu jam njohur. Kafen bashkë një herë në 2-3 ditë. Dhe nuk ka, shiko, të katër në 2-3 ditë. Shiko, Flor, ne jemi të katër njerëz të ekranit dhe të radios. Dhe u po i them një sekret, nëse nuk gjendet kimia me partnerin ose partneren nëpër studio, atëherë në gjithë Është kot. Edhe unë ju përgëzoj juve sepse ju kam ndjekur në sezonet e kaluara, sekondën ju kam ndjekur edhe në këtë sezon që sapo keni nisur, ne jeni një dyshe që do doja ta veçoja, realisht, sepse unë e njoh çdo thot kimia e studios televizive se kam gjithë jetën që kam punuar me partneren dhe e vëre dhe është fat Flor, më dëgjoj mua, mos e lshoj të goc. Ja një kompliment që vjen nga Xhaxhiu, soft. Nuk e lësh. Po ma thon shumë veta, du dashka me të nuk lëshori, jo, nuk lëshori. Tani kam dhe një pyetje tjetër, kam dhe një pyetje tjetër. Tani, e para njërë se qëfar do të përmbaj klubi 5 prej orës 5 dhe në orën 8, dhe e dyta, ore, a është e vështirë për ju ky zgjimi i herët, ku zgjoni nga gjumi njërë, se unë e Flori nuk e di se si. Atër, ka qenë i vështirë, do të thotë që edhe truri nuk ingranohet me një herë, nuk funksionon ashtu si duhet, sepse zgjimi në orën 4 të mëngjesit nuk është i lehtë, por gjithsesi, vitin e kaluar, ne patëm një eksperiencë të mirë, besoja kemi marrë dorën të dytë, tani nuk kemi probleme të tilla, jemi mirë, jemi të freskët, jemi me energji, dhe për pyetjen tjetër që çfarë mban klubi 5, unë sapo e prezantova një programacion të klubit 5, kemi telefonata, kemi diskutimin e temës së ditës, kemi korespondentët, kemi parashikimin e motit, kemi horoskop, kemi të ftuarin e ditës, në cilin e kemi gjithmonë në orën 7:30 për diskutuar tema shumë të rëndësishme. Kështu që klubi 5 është një emision që i ka të gjitha, por ajo më kryesorja ka edhe muzikën e mirë, ka Xhaxhiun, ka dhe Korinin. Okay. Matilde, duke qenë se minutazhi radio
telefonik është i pamëshirshëm. Me keqardhje më lejo të them që ishte kënaqësi që u takuam së bashku me bindjen që do takohemi çdo të hënë orën 7. Po, do takohemi okay. Patjetër, do të jetë kënaqësi. Okay. Matilda Flori, faleminderit. Sezon të mbar. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim. Sezon të mbar. Shkëlqepshi çuna.